Përshëndetje miq, jam jashtëzakonisht e lumtur të ndaj me ju diçka për cilën kam punuar me shumë dashuri dhe përkushtim gjatë gjithë këtyre viteve. Zyrtarisht është lançuar aplikacioni im i stërvitjes, një platformë e krijuar për të gjithë ju që dëshironi të stërviteni me plan, siguri dhe rezultate reale, pa dëmtime dhe pa konfuzion. Ky aplikacion është ndërtuar për ndihmuar të formoni trupin që dëshironi, të ndërtoni muskuj, të ulni masën dhjamore dhe të stërviteni me fokus dhe disiplinë. Brenda aplikacionit gjeni dy mënyra stërvitje, të menduara për çdo nivel. Mënyra e parë është video stërvitje të udhëhequra hap pas hapi që ju ndihmojnë të përmirësoni forcën, lëvizshmërinë dhe kontrollin e trupit. Mënyra e dytë është program 6 javor në format broshurë me plan ushqimor dhe video ushtrimesh që u udhëheqin qartë në çdo fazë të trajnimit. Ushtrimet përfshijnë pesha, llastiqe dhe peshë trupi. Të gjitha të strukturuara për progres të vazhdueshëm dhe rezultate të dukshme. Mund të stërviteni nga shtëpia, palestra apo kudo që ndodheni. Nga aplikacioni është gjithmonë mirë. Si ta shkarkoni aplikacionin? Kërkoni në Google vioapp.al. Klikoni tre pikat lart. Zgjidhni Add App to Smartphone. Regjistrohuni si transformimin tuaj. Ky nuk është thjesht një aplikacion stërvitje. Është fillimi i versionit tuaj më të fortë dhe të bukur, pse jo. Ju faleminderit.